14 shtatori do të rikthehen nxënësit në bankat e shkollës pas një pauze 7 mujore për shkak të pandemisë. Komiteti i ekspertëve në Ministrinë e Shëndetësisë ka publikuar udhëzuesin me rregullat e reja të nisjes së procesit të ri mësimor. Por ky udhëzues ka ngritur shumë pikpyetje nëse do të jetë i mundur zbatimi i tij, pasi kërkon një staf të zgjeruar mësuesish dhe klasa të shumta për nisjen e procesit mësimor. Disa prej prindërve që pyetëm thanë se nuk kanë marrë ndonjë njoftim nga shkolla dhe se për udhëzuesin janë informuar nga mediat, madje disa prej masave i cilësojnë si të pazbatuesh me madje absurde. Janë pak abstrakte, sepse jo të gjitha mund të zbatojnë, është normale duke ditur dhe shkollat tona se sa kapacitet kanë, kështu që na duket pak e vështirë. Sa nxënës ka në klasë djali juaj? Nuk e di mirë, por rreth 35. Po mendoni se kur të bëhet shpërndarja do mjaftoj shkolla për gjithë? Jo, se mendoj, nuk e di. Nuk e di. Ndoshta bënden mbas dite, këtë se di. Mbajtja e maskës, si të duket ty? Është vështirë? Pak, po do mundohemi që ti mbaj. Si ju duken këto rregulla? Pak të tepruara. Qëndron dot me maskë? Qëndroj, po është pak kështu si e bezdisme. Më datë 14 do të nisë mësimi edhe në Itali. Por ndryshe nga sa ndodh në vendin tonë, atje prindërit e nxënësve janë informuar mbi udhëzimin e ministrisë dhe rregullave të reja që do të zbatohen. Rudina Jovanovi, e cila jeton prej vitesh në shtetin fshin, na tregon se ka marrë një email serius nga shkolla. Ne na kanë dërguar një email shkolla që do bëhet nga një nxënës në bank dhe të larguar nga njëri tjetri. Që këto janë procedura që do ndjekin atje dhe shkolla do filloj normalisht në datën 14. Po mbajtja e maskës është detyrim për fëmijët? Akoma nuk na kanë thënë asnjë lloj informacioni për këtë gjë. I ka shkolla kapacitetet për të shpërndarë nxënësit në gjitha? Po, i ka. Shkolla është abastanca, është shumë e madhe, kështu që i ka këto kapacitete për të mbajtur në distancë fëmijët që do fillojnë. Në vendin tonë, një ndër opsionet e procesit mësimor është dhe ai i kombinimit të mësimit në klasë me atë online, në varësi të rrethanave dhe situatës epidemiologjike, por për prindërit kjo metodë nuk ka qenë produktive. Mësimi online për mua nuk është fare produktiv. Për të vetëm arsye sepse nuk marrin asgjë, ndoshta janë thjesht disa materiale që hedhin në internet dhe nxënësi mund t'i marrë ato për 5-10 minuta dhe me këto 50 minuta që i ka lexuar, presupozohet që ai të kthej përgjigjen atyre pyetjeve që mund të. Kështu që nuk është se asimilon dije nxënësi. Për nisjen e vitit të ri shkollor në një realitet të ri, drejtues të Ministrisë së Arsimit u takuan sot me përfaqësues të sindikatave të arsimit dhe komitetit të prindërve.